Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka dalë sot para medjave për të sqaruar të tjera detaje lidhur me aksionin në nivel vendi kundër evazionit fiskal. Teksa tha se aksioni do të nisë më 1 shtator, ai ka theksuar se strategjia e përgatitur për të luftuar evazionin parashikon edhe përfshirjen jo vetëm të administratës tatimore, por edhe të shumë institucioneve të tjera lizbatuese, duke bërë kështu të detyrueshme edhe krijimin e një task force koordinuese. Cani tha se i gjithë biznesi në vend do të kontrollohet, por si fillim, ndalesa e parë do të jetë biznesi i madh. Është një draft që bazë ka Ministrinë e Financave, por kuptohet që me institucionet e varësisë Ministrisë Financave, që është tatimet dhe taksat dhe doganat kryesisht, por nuk është që nuk janë dhe institucionet tjera, qoftë Ministrisë Financave, për arsye se do jenë të përfshira dhe po ju përmend pastrimin e parave, lojrat e fatit, por dhe jashtë Ministrisë Financave, është Ministria Ekonomisë, që kërëja për shumë dhe bëri pjesën e vetë me thirrjen që bën për regjistrimi, ose ka dhe pjesë tjera, është bashkëpunëtore në këtë strategji, është Ministria e Rendit, sidomos policia dhe pjesa e krimit ekonomik, cila do jetë bashkë me ne, por pjesë e kësaj strategjie janë edhe institucionet tjera dhe do t'ju ndoshta do të mësoni më vonë ose edhe sot detaje që kërkohet për të krijuar dhe task force me drejtorin e përgjithshme të tatimeve, drejtorin e përgjithshme të doganave, me policinë kriminale, kuptohet me prokurorinë dhe institucione përtej, Ministrinë e Drejtësisë, janë dhe institucionet tjera që do të përfshihen gjërësisht në gjithë këtë përpjekje në këtë program, po e quaj, të rësor. Për t'indarë e sapet shumë qartë, nuk është kjo që do të fokusohet në një tip biznesi, në të gjitha llojet e biznesit, po fillimin e ka me biznesin e madhë dhe epiqëndër është biznesi i madhë. Si ai VIP edhe ai pjesa tjetër e biznesit madh,